Temperaturat e larta që kanë prekur vendin ton mund të sjellin probleme shëndetësore. Më të rrezikuar janë personat me sëmundje kronike, mosha e tretë dhe fëmijët. Mjekët bëjnë thirrje për të shmangur pikën e vapës nga ora 11 deri në orën 18. Mund të kemi luhatje të tensionit, mund të kemi dhimbje të fuqishme të kokës, mund të kemi edem të trurit, mund të kemi çrregullime të ritmit të zemrës, mund të kemi gjendje hipoksie apo hipovolemie. Janë disa shenjat në të cilat shfaqen të sëmundjet apo të pacientët me sëmundje kronike. Të konsumojmë shumë ujë, të eliminojmë pijet me kafeinë apo pijet energjike. Një nga mekanizmat kryesorë, siç është djersitja, të funksionojnë në normalitet. Një dietë e pasur ushqimore mund të ndihmojë në përballimin e vapës dhe forcimin e imunitetit. Goditja nga dielli dhe dehidrimi janë dy nga rreziqet më të mëdha që mund të prekin çdo grup mosh. Dhe 15 minuta apo 20 minuta në rrezatimin diellor në erë e bëhet sinteza e vitaminës D. Edhe dieta e ekuilibruar drejt sarsavateve të stinës, një dietë e ekuilibruar me lëngje pa yndyrnë, një dietë e bazuar në lëngje, një dietë e bazuar në supë, një dietë e bazuar në zarzavate stinore. Temperaturë, gjendje të fiktit, djersitje dhe të përzira apo dhe dhimbje koke janë ndër problemet që mund të shkaktojë i nxehti në shëndet. Nëse simptomat zgjasin, këshillohet të kërkohet ndihma e mjekut.